Gjaçaj koron protjeki Altima Business ongshe dar dërba partner dër gjone e këti guru të pur në podokep. Gjaçaj koronër porgjaj o të krom kore ap një sistemer bojdët e bong një rapata bojgjaj raken, e bong shor bojt që shu gjok pan. E një rdeshe ka jam raki babe apnar Altima Business account gjaçaj korbo tak ho gje ber korbo. Apnar Altima Business account të login korun, e bong ap një uporër bam kone apnar gjaçaj koronër stiti bastetës dhe këte paben. E kon uporër dan konaj apnar account icon e klik korun, e bong apnar account settings e gjan. Erpore apna ke smart pass interface një gjao hobe. Bam menu të verification gjaçaj koron bi bak të njër bachon korun, shab dan e shumos të ketër gulli ke poron korun, protom nam podë bi link tarik e bong John Mostan, apnar nagorikoto e bong pasportër bi boron. Doja kore më në rakben gjë shumos të ketër obboshoj latin bashaj poron kor të hobe. Gurut të pur në barta, form ti poron korar shumoj, koma, John Mostan e bong ishu kora, e bong e ki period name, er moto qin në gulike bi bohar kora, ogrohon gjoko. Form ti poron korar poresh, ogrohon koron el klik korun. Gjodi apnar të ton tjer meja qesh hovër tarik në atake, ta hole apni shonkslisht të ketre bortomanar që je paq boqër pore e këti tarik lik të paren. Erpore, verification, gjeqaj koron form ti poron korar, ditjo ongshe e gje gjan, të ton tjer foto upload kora. Apna ke duti file upload kor të hobe, apnar pasport, ba ajdir mull prishta gullir e këti foto baskan, e bong apnar pasport ti mull prishta e kolara ka apnar e këti qobi ba selfie. A bidon potre uli këto ki që toto gjodi në tirë piqon e take, ID card për i që i potro, onë gruho kore toto në tirë ubhoj pashar e ki qobi upload korun. Toto në tirë dore rakun, gjate shëmos të toto të sposhto babe dri shëman hoj. Toto në tirë guli upload korar pore, qek bota me klik korun. E kon er poro bor të dape gjao, gjak tika na poran kura. Shabdani shoplajn poron korun, mo në rakben gje apnake, shu do më të relatin ok kore verification gje qaj korun form tike poron kor të hobe. Form tike poron korar pore, pori borton gullike, shon grohon kor të bul benna. Gjodi apnar desh EEU të take, ta hole apnake apnar tikana gje qaj koronër të ton tir upload kore, apnar barir tikana o gje qaj kor të hobe. Apnake apnar pasport ba ID carder mull, prishta gullir e ki qobi baskan upload kor të hobe. Apnar gjodi pasport ba ID card në atake, ta hale on no official document ba credit card statement er qobi baskan, utility bill qorkari shong star qiti bimar të ton ti bank statement e bong phone bill kor të hobe. Të ton ti ti uploader tari kërkin mash age prokash kor të hobe. Doja kore më në rakben gje të ton të gulli obëshoj JPAG ba PNG format e hot të hobe. Gjodi apnar desh i jur ong shon ahoj, ta hole apnar tika na tjer adres një që të babaj konfirm korar dor karnej. Doja kore më në rakben gje amra latin e mong sirilik bor në malar upor bit të kore e ki bashaj gjari kor ahoj, ta hole e ki notë rajst onu badar projegjon hobe. Apnar account gje qaj hovë vër shate shate, amra apna ke obo hito korbo. Prosna boli shompor ke amader shompor ke apnar kono prosna takle, amader help center, shohaje të pori shëbër servis, apnar shate gjoga gjok korbe. Taj, amra shu pari shër bikit të rekomendet korqi, gje apni gje email tikana apnar smart pass account një bondi të hojeqe, shetike qek korun.